qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju përshëndesim kudo që jeni dhe ju ftojmë në këtë çaste që të lutim së bashku mbrëmësoren. Sot është shtunë, java 24 gjatë vitit liturgjik C. Psalmet i marrim nga java e 4 e psalterit. O hyj, më eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qënë në filim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, burim i të gjitha sendeve, që në çdo gjë të kryer, hapësirën e mbar tokës, me të mira e dhunti mbushe. Kur krijove ruzullimin, thuhet se në fund more pushim, duke u dhënë punëve që ne me qef të ngriheshim. Bëji tash vdekatarët, ti qajnë fajet e jetës, të qëndrojnë në virtyte, e me mbarësi të shpërblehen. Që kur të njësë frika e madhe, e gjykatësit të të mërshëm, të gjithë me radhë të gëzohemi, mbushur me dhunti paqeje. Na jep o atë më shirë ploti, dhe o birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, që sundon në të gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë, paqja qoftë me ty, o Jeruzalem. Psalmi 122. Përshëndetje Jeruzalemit, qytetit të shenjtë. Se që gëzova kur më thanë, eja të shkojmë në shtëpinë e Zotit. Ja, tash më këmbët tona shkelën, në dyert e tua, o Jeruzalem. O Jeruzalem, qytetin ndërtuar me mjeshtri, thuaj se i tëri një copë të vetë me je. Atje në gjithën fiset e Zotit, si pas e regulores në Izrael, për të kremtuar emrin e Zotit. Atje janë selit e gjykatores o drejtsis, selit e shtëpisë Davidit. Lutuni për paqen e Izraelit, u prift e mbara atyre që të duan ty, mbretroft paqja në muret e tua, dhe qetësia në pirgjet e tua. Për dashurin dhe i vëllezërve e miqve të mi, do të them, paqja me ty. Për dashurin dhe i shtëpisë Zotit hyton, do të lutem ti kesh të gjitha të mirat. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qënë në filim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Paqja qoftë me ty, o Jeruzalem. Antifona e dytë. Shpirti im e pret Zotin më tepër se rojtari agimin. Psalmi 130, prej humnerës të thëras. Prej humnerës klithat e ti, o Zot. O Zot, dëgjoje britmën time. Leta dëgjojnë veshët e tu, zërin e lutjesime. Nëse do t'i mbash mend pa udhësit, o Zot, e kush do të qëndroj para teje? Por, te këti gjendet falja, që të din të të druajmë. Shpresoj në ty, o Zot, shpirtim shpreson në premtimin e ti. E pret shpirtim Zotin, më tepër se rojtarët agimin. Më tepër se rojtarët agimin, le të shpresoj Izraelin në Zotin, sepse te Zoti është mëshira, dhe i madh është tek ai shpërblimi. Ai do të nxjerrë Izraelin prej të gjitha paudhësive të ti. Lavdi atit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Shpirti im e pret Zotin, më tepër se rojtari agimin.
Kënga marr nga letra drejtuar Filipianëve, kapitulli 2, rreshta 6 deri 11. Krishti, shërbëtor i hyjit. Krishti Jezus, edhe pse me natyrë hy, barazinë e vetë me të, nuk e çmoi si një visar që smundet pa të, por i amohoi vetvetes, e mori natyrën e shërbëtorit dhe u bë ngjashëm me njerëz. Dhe për ka pamja jashtme, dukej vetëm njeri. E përuli vetveten, duke u bëri dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyji e lartësoi tezve. Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë. I atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. Dhe çdo gjuhë të dëshmoj. Jezu Krishti është Zot, në nder të hyjit atë. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qielli e toka le të përkulen para emrit të Krishtit Zot. Alleluja. Leximi i shkurtër marr nga letra e dytë e Pietrit, kapitulli i parë, rreshtat 19 deri 21. U vërtetua fjala profetëve dhe bëni shumë mirë që mbështeteni në të, si në dritën që ndriçon në vend të errët, deri të zbardh dita e të lind ylli i dritës në zemrat tuaja. Para së gjithash, dijeni mirë këtë. Asnjë profetësi që gjendet në shkrimin shenjt nuk mund të shpjegohet sipas trillit të kujdo, sepse askush nuk ndodhi ndonjë profetësi me vullnet të njeriut, por njerëzit të frymzuar prej shpirtit shenjt folën nga ana e hyjit. Përgjigja e shkurtër. Që nga lindja e diellit gjerë në perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Që nga lindja e diellit gjerë në perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdia e tij e madhe i tekalon qejt. Lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Që nga lindja e diellit gjerë në perëndim, lavdërojeni emrin e Zotit. Kënga ungjillore Magnifikat. Antifona. Bëni feste, gëzohuni, vëllai pati vdekur e ungjall, pati humbur dhe u gjet. Kënga e virgjërës së lume sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, rreshtat 46 deri 55. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit hyjt shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjt është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që i druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushje ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërptorit të vet, duke sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tan, në të mirën e Abrahamit e të pasarsve të ti në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në filim, ashtu tash e përgjithmonë jetës. Amen. Bëni fest e gëzohuni, vëllai pati vdekur e ungjall, pati humbur e u gjet.
Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Krishtit, i cili është gëzimi i të gjithatyre që në të shpresojnë dhe së bashku ti themi: Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Dëshmitar besnik i paralindur i prej vdekjes, ti me gjakun tënd i pastrove shpirtra tan. Bëj që për herë ti kujtojmë mrekullit e dashurisë sate. Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Të gjitha ta që i këthirur në jetë lajmtar të ungjillit tënd, bëj që të jenë të qëndrueshëm dhe shërbëtor besnik të mbretërisë sate. Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Mbreti paqes, dërgoja shpirtin tënd udhëhecësve të popullit. Le të kujdesen për të varfrit dhe të mirët. Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Bëhu ndihma e të gjithatyre që vuajnë nga diskriminimi për shkak të komësisë, të racës, të gjendjes shoqërore, të besimit ose të gjuhës. Bëj që t'i fitojnë të drejtat e veta dhe të tjerët t'a pranojnë dinjitetin e tyre. Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Të gjitha ta që në dashurin tënde ndruan jetë, bëj që të jenë pjesëtar të lumturisë me të lumen Mari Virgjër dhe të gjithë shenjtrit e tu. Na shiko, o Zot, dhe dëgjoje lutjen ton. Ati ynë që je në qiell u shetroft emrët, ardh mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tan. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj, krijuesi dhe drejtuesi gjithësisë, prirri sytë tu mbi ne dhe bëj ta sprovojmë fuqinë më shirësate e të shërbejmë me krejt jetën tonë në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjt hy për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë hyjin. Të dashur dëgjues, patët mundësi që së bashku me ne të lusim mbrëmësorën, e ne juftojmë që të vazhdoni që ndroni me programet tona të radhës të Radio Marisë së Kosovës, Një zëj krishtër në shtëpinë tënde, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.